Që nga data një qërëshor, dy operatorët më të mdhenjë të telefonisë celulare Vodafone Albania dhe Telekom Albania duhet të rikëthejnë paketa standarte me kohës gjatje 30 editore. Në përfundim të i procedimi administrativ, autoriteti komunikimeve elektronike dhe postare, është prerë me vendim të datës 20 pril se shkurtimi a fatit të paketës mujore në 28 ditë ishte i veprim në shkelet e ligjit për komunikimin elektronik. Dretori Regullimit Ekonomik në Ake Pajti Melani, thotë se kjo ishte një praktikë abuzive me qëdhim e rritin e kamufluar të të shmimeve. Të tre operatorët në një distancë kohore 5 dhe 7 ditë mes njëri tjetërit, ndryshuan e, ditët e vleshmërisë pakete standarde për ofertët me para pagim nga një muaj ose nga 3 ditë në 28 ditë, duke bërë një rritje të kamufluar të qmimit të paketës në rreth 6.5% sepse numri i vleshëmrisë ditëve të paketës standarde pra shkurtoi dhe shkurtoi me 2 ditë në muaj ose rreth 1 muaj në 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 vit. Për paketat me kosto 1000 lek, atëherë kosto shtese konsumatorëve nga shkurtimi i afatit të tyre llogaritet në 869 lek në vit. Përkatësisht operatorët i detyruan përdoruesit në 2 vitet e shkuara të paguarin thjesht një paketë më shumë në vit. Nga pikpamja e kostus, besoj që është e qartë për këdo që qëfëse ju ju mëron paketa standarde për njështët e ditë, ju më bisë një dy ditë në muaj për një të paket. Që dhe thotë qëfëse një përdoru si regullt abonohet gjdo muaj, në fund të vitit dhe duhet të paguaj pra për një, një muaj plus. Kështë që nga kjo pikpamje, logaritit e, e atërët i konkurencës janë të sakta, dhe ne mendojmë që një rritje për 6.5% e qmimit të paketës standarte, por jo në mënyrë drejtë për dretë, por në përmjet nëshimit të, të, të ditve e ka cenuar konsumatorit. Me një për median edhe autoriteti i konkurencës për shëndeti vendimin a kep, që i detyron operatorët të rikëthejnë paketat mujore. Si pas autoriteti të konkurencës, zbatimi rekomandimeve të dhëna nga kuj institucion, në shtator të vidit të kaluar, dhe masa e regullimeve të ndërmara nga KEP sigurojnë një vetëm zbatimin e ligjit, por edhe një konkurencë të lirë dhe efektive nga ndërmarit që operojnë në tregun e telefonin celulare.